Bardi, në një nga intervistat e fundit zotit Basha tek Parlamenti i Shqipërisë, tek sot pyet nga gazetarët, deklaroi se ai nuk ishte larguar asnjëherë nga politika. Juve si Gazmend Bardhi, jo si sekretari përgjithshëm apo si kryetar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, a mendoni që zoti Basha me kandidimin e tij në kryet Partisë Demokratike mund ta çojë këtë forcë për të marrë një rezultat pozitiv në 2025-ën? Spari besoj biem dakord që ka thënë të vërtetën që zoti Basha nuk është larguar nga politika. Në kuptimin që zoti Basha është deputet i Partisë Demokratike, një nga kontributorët më të rëndësishëm në Partinë Demokratike dhe aktiv në politikën shqiptare. Pra në këtë kontekst sigurisht nuk është larguar dhe ka të drejtë. Për sa i përket kandidimit, në dijenin time, për as informacion sa që unë kam kontakt apo dhe informacion të marrë në media, nuk di që zoti Basha këtë shpadhur kandidaturën e ti për garën e kryetarit partisë. Si sekretari përgjithshëm, pa diskutim që kam vlerësimin tim, por asnjëherë nuk jap një vlerësim, po themi, paradhënie apo duke folur me nëse. Sako nuk ka një pohim të zotit Basha që ai do të kandidoj, unë nuk dua të preferoj për të aluduar nëse kjo është e dobishme apo nuk është e dobishme. Shtuar kësaj që si sekretari përgjithshëm sako jam i përfshirë në proces, do ishte e pamundur, po themi, apo pak e vështirë që unë të shpreja opinionit e mia mbi kandidaturat caktuara. Ndërkohë nga ana tjetër, zoti